Ide e patën shumë, por të gjitha ato i bashkuan vetëm në një. Gjente ka pas një ide për mi zhvillu një web, do më thonë edhe për nën si web developer, kurse unë si data me background, por kam pas një sënim mi hap një zyre të agrokulturës, apo të bujësis në Gjakov. Këto dy ide i kena shkryi, edhe kena arë në përfundim me një ide, e cila ju shërben fermierve, një platformë. Këtë pun të cilën e bën gjatë projektit 5 vjeçar Up to Youth i mbështetur nga USAID, këta të rinj e prezantuan të mërkurën në ceremoninë përmbyllëse që u mbajt në Klan Arena. Por këta nuk ishin të vetmit pjesëmarrës. Pjesë e këtij projekti ishin rreth 4000 të rinj, të cilët po ashtu u ndan të kënaqur nga ky aktivitet. Jam zhvilluar shumë si sa i përket në aspektin personal dhe profesional. Mendoj që është shumë e nevojshme me vazhdu prapë me projekte të tilla. Ky projekt që u përbë kryesisht nga të rinjet të cilët janë të përjashtuar nga përfshirja në komunitet, po thuhet se do t'i kontribuojë rinis. Duke ofruar mjetet e nevojshme dhe të duhura, mbështetjen dhe trajnimin dhe duke kultivuar bashkëpunimin dhe mundësin, rinia mund të transformohet në ndryshimin e arkitekturës. Drejtoresha e misionit të USAID ka besim të madh tek këta të rinj. Ju jeni gjenerata që do të përcaktoj fatin ardhshëm të Kosovës. Unë e di se fati i Kosovës është në duar të mira. USAID është shumë i përkushtuar që të vazhdoj të angazhoj të rinj si partner në zhvillim. Ky projekt kishte filluar në vitin 2019, vetëse u tha se të tillë do të ketë prap vitet e ardhshme.